Nga nesër, pas orës 6, qeveria ka vendosur që të ndalohet qarkullimi i të gjithë qytetarëve në bulevardet e Shqipërisë mask për koronavirusin. E konsideroni drejt? Po, mendoj se po, për të mirën e njerëzve, natyrisht që duket e drejtë. Po sa i takon pensionistëve, edhe pensionistët do të jenë totalisht izoluar nga dita e nesme dhe nevojat e tyre bazë do duhet që ti plotësojnë fëmijët e tyre. Po, pikërisht unë jetoj me nënën time dhe mundohem, përderisa unë jam aty me atë, mundohem që mos ta nxjerr, që t'ia plotësojnë atë gjë që mundem. Inshallah, lutem të kaloj sa më shpejt këtë gjendje dhe çdo gjë të kthehet në normalitet. Gjithmirë. Nesme qeveria ka vendosur që mbas orës 6 të ndalohet kalimi i qytetarëve në të gjithë vendin. E konsideroni një masë të drejtë apo ekstreme? Më duket e tepërt. Duhet të ruajmë distancat, mbajmë pastërtinë të duarve dhe kaq, s'kemi çfarë bëjmë. Nuk mund të mbyllet e gjithë jeta për shkak të kësaj. Po sa i takon vendimit që nga dita e nesme edhe deri në normalizim të situatës pensionistët të mos lejohet që të dalin as shtëpitë tyre. Po, ata janë pa punë, mund të rrinë në shtëpi, prishin punë, por ne të tjerët kush do të na ushqejë? Ku do të me çfarë do të ushqejnë fëmijët? Kështu që duhet të vazhdojmë punën, por duke ruajtur të gjitha kushtet që duan. Qeveria ka vendosur që mbas orës 6 pasdite të ndalohet kalimi dhe qëndrimi qytetarëve në të gjithë vendin. E konsideroni një masë të drejtë për ballë situatës që jemi apo një masë ekstreme? Në nesër. Po. Të lejohet lëvizja qytetarëve, se do rrit gjithmonë në shtëpi. Gjithsesi, këto kushte që vjen e kufizojnë lëvizjen e njerëzve për të ndaluar atë parandalimin e virusit, që ne vetëm nga mjetet e kemi marrë vesh. E gjithsesi, të gjithë qytetarët janë të ndërgjeshëm vetë, e kuptojnë vetë dhe i vendosin vetë kushtet, siç po i vendosin që për i Tirana dhe bota bosh, me gjithë arsyet e veta në vetë izolim. Pse? Se njerëzit e ruajnë vetë vetë vetën. Sa do të marrë masa qeveria, prapë njerëzit janë vetë të ndërgjeshëm. Edhe unë si mjek që jam, i ndërgjësoj qytetarët të bën jetë të shëndetshme, fruta, perime, ujë me shumicë, edhe sa do pak edhe në ardhë pasele dhe dalje, sa do pak se i ndimon. Për cilin televizion po... Pas orës 6, me vendim të qeverisë, ndalohet ecja e qytetarëve në rrugë. Pra rrugët do duhet të jenë të boshatisura, ndryshe qytetarët do të gjobiten. E konsideron një masë ekstreme apo të domosdoshme? Shumë ekstreme, jo ekstreme, shumë ekstreme. Më parë herë duhet mendojnë një për njerëzit, a kanë ilaç, a kanë ushqime, kanë masaj të marrin masa ekstreme. Po, normal, s'kam bukë me hongër, thotë kjo, ashtu është. Po sa i takon pensionistëve, nga mëngjesi nesëm, ndalohet kategorikisht dalje pensionistëve në rrugë? Pensionistët janë të marru fare. Me 100 dollarë që morin pensionin nuk kanë fuqi, ë? Nuk kanë fuqi të dalin, jo më shëtisin. Është stresa më, nuk e di, është më e nëpërkohshme. Vënë që ti vesh tash që është ky edhe bonus për pensionistët. Ti të hanë kokor molla, në kokor portokalla, në limona. Ti i thotë atë rini në shtëpi, çove ti? Ky hap dritare dhe kjo u fuska dhe nga ajri, se rri ka 3 orë në ajër. Është i sigurt ai aty? S'është i sigurt. Angezi thotë që do vazhdoj deri 2021-shit. Mrenda ti mbaj kë një vit e ca njerëzit? Kjo është zgjidhja? Kishin e pyetje tjetër. Jo, faleminderit. Vendim qeverie nga mëngjesi nesër pensionistët nuk do të lejohet që të dalin nga shtëpitë e tyre. Konsideroni një masë të drejtë apo të tepruar për ballë situatës që po kalon vendi? Jo, një masë të drejtë. Pse jo? Ne korrim gjithë ditën dhe 2 orë në darkë, pse mos rrim? Jo, e kanë fjallën për gjatë gjithë ditës nuk do të lejohet dalje pensionistëve. Si do mund të të sigurojnë nevojat bazë, ushqimore? Po për ato do dalim nëse s'ka, nga vinë ushqimet. Ne do dalim njeri, burri, djali, kush mund dalim. Po më shumë dhirim djalin për ushqime. Sa është i vogëlës, këta se kur si ka prekur. Kurse moshën time që jam 62 vjetë, po, besoj se po. Përndirë.
Do ta zbatoj urmë një më një. Në arrim se tjeta. Masën që merit nesër për pensionistët, do të nesër me vendim qeverie, gjithë pensionistët do duhet që të mbyllën shtëpi dhe nevojët e tyre bazë, ti plëcën me fëmijët e tyre. Konsideron të drejt, të tepruar? Jo, e drejt se do të merren masat, pa tjetër. Çdo njeri do të ruhet, të ruaj dhe veten edhe të tjerët. Kjo të mbyllet sa më shpejt, kjo virus që ka rënë. Unë kështu mendoj. Për të gjithë do të jetë ky mesazh që të ruhen, të ruajnë dhe njerëzit e tjerë edhe të mbyllet sa më shpejt që fillojnë njerëzit në punë, se edhe ekonomia është për tokë. Faleminderit. Dhe tani ishte një zonë që po mbithte kanoçet, i thashë janë mbyllur pikat sepse i merr kanoçet dhe ja çon infeksionin tjerëve. Jo sot me këtë ditë, po edhe përpara duhet ketë shumë kujdes. Dakord jam, edhe sot edhe nesër. Faleminderit. Mirupafsh. Gjithmirë. Tani, nga dita e nesër, qeveria ka vendosur që të gjithë pensionistët të qëndrojnë në shtëpitë e tyre. E konsideroni mas të drejtë? Po, shumë të drejtë, shumë të drejtë. Shumë e drejtë është. Dhe si do t'i siguroni nevojat bazë, ushqimore, po, shëndetësore? Po, e kemi dyqanin shumë afër aty poshtë dhe dalim punë 2 minuta maskuar me doreza. Ç'të bëjmë? Do mbrojmë veten tonë, bravo i qoftë edhe qeverisë që merr masa për ne, për të mirën tonë. Është në kohë, shiko 400 veta në 24 orë në Itali, s'është pak. Kështu që e përgëzoj shumë. Faleminderit. Do i marrim se s'bën, do mbrojmë veten dhe tjerët. Faleminderit dhe juve. Faleminderit.